Verën dhe plazhin nuk do ta shijojnë të gjithë. Çmimet e larta, pagat dhe pensionet e ulta u pamundësojnë pushimet. Disa qytetarë shkodranë thonë se kanë vite që nuk dalin nga qyteti. Kush ka lumin afër edhe mund të freskohet disi. Disa qytetarë shkodranë gjatë verës së nxehtë do t'i kalojnë pushimet nën hijen e pemëve. Ata nuk kanë të ardhura për të dalë nga qyteti, qoftë për të frekuentuar pak ditë plazhin. Kur shkoj me pushime unë? Sa pension marun më? Sa minimum i etik më? Ata e ka pa ata janë për ato që ka një më maksimum 3 milion, e 4 milion, unë kam 40 vjet me kontribute, e kam 150.000 lek pension më. Kam unë të ardhura për të varrim, as varrit lek të varrimit jo. Nuk mundem. Ndikojnë edhe pjesa e të ardhurave? Patjetër me pension 130.000 lek. Ne kena tona me honor book e muqu nadje që kene më harë njësë nadje. Ka që tarë në kena se i ka që këtë popun zero. Ka ku ka që s'keni bërë pushimin? Që se e ka morë kë pushtetin. Vedë të spionjë të ju që rogën deputetve si vjallë në të ditë, rogën me ju që ju si punoni. Pa ja ta si s'punojnë, e i kërinia, si mos me i kërinia. Janë të të djemë të rrisë, kanë lek me pi i kafe, presin për pensionave të nëndës, me hangër. Po qa jetë të shkja? Kush ka lumin drin afër, është më fat lumi, pasi mund të freskohet aty. Unë jam boçadhekas, si që e kam drinin afër, rrinjë aty, ku mi morë, që me shku? As tim se cjallë edhe atë si kam posë më kanë hek. Sa ku ka që s'keni bërë pushime, ta ma mund temi që të shkoni diko, apo ja shtetit, apo të një plajsh? 6 vjetë, të mira. Personat që janë në punë kanë shanse të bëjnë disa ditë pushime, por jo ku kanë dëshirë, kanë mundësi vetëm në plazhet pranë Shkodrës. Pjesa tora normalisht që në kanë, sepse ne e dim që e këta tora në që keni janë të vështira, të kufizu me pushime. Ku keni menduar që koni për pushime? I të ofër rratë, për të preferoj shumë lërgë, po i të ofër dhe t'jemi. Ka që sa janë mundësi?